Bahet për herë të parë në Tiranë Asambleja Parlamentare OSBE-s, ku morën pjesë presidenti i saj Ricardo Migliori, sekretari i përgjithshëm Lamberto Zanier, si dhe përfaqësues të 56 parlamenteve të vendeve anëtare të OSBE-s. I pranishëm në çeljen e punimeve të asamblesë, kryeministri Berisha foli për zgjedhjet politike që pritet të mbahen në qershor të 2013-s. Berisha siguroi një prej organizatave më të rëndësishme që monitorojnë zgjedhjet, se ato do të jenë të lira dhe të ndershme, ndërsa pati një mesazh të drejtpërdrejtë për OSBE-n dhe vendet pjesëtare të saj. Po ecim drejt zgjedhjeve të tjera. Unë jam këtu të dashur miq për t'u angazhuar para jush, se do bëj gjithçka si qeveri për standardet më të mira të zgjedhjeve të lira të ndershme. Ndaj dhe uftoj ju, këtu, uftoj përfaqësues nga vendet tuaja të vinë t'i vëzhgojnë këto zgjedhje, të na nderojnë me praninë e tyre dhe jam i bindur se do të gjenden në një vend që do të nderoj të gjitha normat, standardet e OSBE-s për zgjedhje të lira. Presidenti i Asamblesë Ricardo Migliori bëri një panoramë të ndryshimeve që ka pësuar vend ynë që prej antarësimit në OSBE 21 vjet më parë. Fokus të veçantë sipas zotit Migliori, kjo organizatë do t'i kushtojë garantimit të drejtave të njeriut. Ne na ishte dhënë liria në tabakat e argjend, ndërsa njerëz këtu kanë vuajtur shumë, madje u është mohuar edhe drejta e studimit dhe gjithashtu rrezikët e tjera, internimet. Shumë prej nesh i din disa histori. Këta janë shembuj që Shqipëria mban forcë të jashtëzakonshme në Europë dhe brenda në OSBE. Gjatë këtyre 3 muajve si president, kam përfshirë në vizitet e mia shumë vende. Gjithmonë kemi nxitur vendet që të mblidhen së bashku në mënyrë që të nënshkruajmë traktatet e ndryshme dhe kemi folur edhe për përmasën njerëzore. Në fakt, unë nderoja vëmendjen zyrës së të drejtave të njerëzit të kthehet në thelbin e saj, tek të drejtat e njerëzit. Inkurajoj si në Varshavë Odihr të shmangrënë në burokraci. Por sekretari përgjithshëm Lamberto Zanier u ndal posaçërisht në sfidat me të cilat do të përballet OSBE gjatë kësaj periudhe. Zanier deklaroi se disa vende po shkojnë drejt zgjedhjeve si SBA, Ukraina e të tjerë dhe detyra e OSBE sipas tij është që të monitorojë ato. Konferenca e ndarë në 3 sesione do të trajtojë çështjet që kanë të bëjnë me promovimin dhe mbrojtjen e shoqërive multietnike dhe multikulturore në vendet anëtare të OSBE-s, me krizën ekonomike dhe financiare, si dhe rolin e medias në promovimin e mirëqeverisjes.